Ngjarjerën në Dibër. Nusja vrau vjerën pas një debati. Si u fshehet ngjarja për 6 orë? Detaje janë zbardhur nga krimi ndodhur në Maqellar të Dibrës, ku nusja 44 vjeçare ka vrarë me thikë vjerën e saj 74 vjeç. Nga raportimet mësohet se krimi ka ndodhur pas një debati mes nuses dhe vjerës. Mësohet se 44 vjeçaria me inicialet MM ka fshehur krimin për rreth 6 orë, për të zbuluar më pas nga bashkëshorti i saj. Nga raportimet mësohet se në oborin e banesës ku ka ndodhur ngjarja ka pasur dhe njerëz, por nuk dihet nëse ato ishin pjesëtar të familjes apo jo. Nga raportimet mësohet se viktima ka bërtitur, gjë që ka tërhequr vëmendjen, por autoria dyshohet i ketë thënë se nuk ka ndodhur asgjë. Gjithashtu raportohet se autoria e krimit vuante nga probleme të shëndetit mendor. Ka qenë djali i viktimës, një herë si bashkëshorti i autores së krimit, që ka zbuluar ngjarjen e rënd kur është kthyer në banesë dhe ka njoftuar policinë. Konfliktet mes nuses dhe vjerës kanë qenë të herpasershme, çka ka bërë që kjo e fundit të pajiset me urdhër mbrojtje disa herë.